Në thuaj pak Shkënda, si është realiteti? Shikon, është bukur kjo që thasë, nuk e di si ja dalin me 2-3, por në fakt ka dhe nga ato që mbajnë shumë një kosisht dhe ja dalin për bukurie. Ja dalin, dhe ja dalin. Sa, kur thua shumë? Sa të ka ndodhur për shembull që të hetosh edhe të vërtetosh që ka patur një, dy, tre, lidhje jashtë martesore, po. Lidhje jashtë martesore, po thuaj se 70% e popullsisë këtu në Shqipëri ka lidhje jashtë martesore. Ka lidhje, që ka të 3 vjeçja, rezi që ka të 3 vjeçja. Një flirt apo një frekuentim. Po mirë, tani flirti është normal, nuk mund të flasim për. Fusim edhe tek pjesa e tradhtisë, shumica e klientëve të mia dhe flirtin e quajnë tradhti, hedhin tani dhe mendimin që tradhti, po tani. Realisht ka edhe një studim ku tendenca ka edhe një studim ku thon 90% e çifteve kur kanë qenë duke kryer marrëdhënie seksuale kanë menduar diçka tjetër. Fantazonin diçka tjetër. Ne kemi qenë trafi do. Relative. Tash 70% e popullsisë sepse vinë me këto dyshime, vetëm thjesht ideja që mund të mendojnë që partneri apo partnerja e tyre ka një mendim ndryshe, domethënë kur është mendon diku tjetër, këto e quajnë tradhti, po në fakt nuk quhet tradhti një flirt apo një frekuentim një herë në ca kohë. Mendoj unë. Okay. Tradhti quhet në momentin. Një herë në. Një herë në kaq kohë. Një herë në kaq kohë. Problemi është nëse dikush ka një marrëdhënie paralele që për një kohë shumë të gjatë dhe kontribon te kjo marrëdhënie.